Menjëherë pas kronikës u transmetuar nga Ora News mbi gjendje skandaloze që mbi zotron dhe I përballen pjesëtarët e familjes së Rina në Bulqiz, kanë nisur edhe reagimet e qytetarëve apo shoqatave, të cilat ofrojnë ndihmë për familjen e shoqërinës. Ish minator për fat keq me status invalid dhe me një pension që nuk e tërheq prej muajsh. Gjatë ditës së sotme nismë së mjaft qytetarëve është bashkuar edhe Karitasi shqiptar, së bashku me shërbimin social shtetëror, të cilët kanë ofruar një sasi të konsiderueshme, ushqimesh dhe të hollash. Elona Mehmetaj ka bërë me dije se me këtë ndihmë, kjo familje mund të gëzojë një pension prej 10.000 lekë të reja çdo muaj. Ky ishte një moment mjaft emocional, të them drejtën, gjatë shfaqjes së programit Natën Vonë dhe ku transmetuan këtë shfaqje, unë mendova që Karitasi të impenjohet për një vit rresht me këtë familje, që ta ndihmojë me 100.000 lekë të vjetra çdo muaj dhe me dy pakë ushqimore dhe me rroba. Por nga vizita që u bë sot Karitasit, që ndoshta mund ta shikoni edhe nëpërmjet transmetimeve të Ora News, vure nga punonjësit e Karitasit, bashkëpunëtorët e mi që edhe jo vetëm gjendja ekonomike është e mirë nga pamja e ushqimit dhe veshmbathjes, por është edhe shtëpia është thuajse e shkatëruar dhe Karitasi shqiptar do të mendojë seriozisht që të rindërtojë edhe shtëpinë. Kemi se një sasi tepër të konsiderueshme të ushqimeve dhe asortimenteve të tjera higjienosanitare për të ndihmuar këtë familje, të paktën për të përballuar nevojat e tyre bazike për ushqim për një periudhë mujore deri në 4 muaj. Është vërtet një gjendje shumë alarmante, bën një apel si Karitas shqiptar të gjithë shoqërisë, të gjithë institucioneve për të ndihmuar jo vetëm këtë familje në nevojë, por dhe familjet e tjera. Ndërkaqe dhe shërbimi social shtetëror i përfaqësuar nga Rezart Shtino, shprehet se qëllimi mbetet i njëjtë, që çdo familje ka nevojë në vendin tonë të ndihmohet sado pak për kapërcimin e varfërisë të skajshme. Urojmë dhe shpresojmë që mos jetë vetëm ndihma në fund vitit dhe rast festash, por të kjo të jetë gjithmonë e vazhdueshme gjatë gjithë vitit dhe gjatë gjithë kohës ku ata kanë nevojë, sepse siç dihet, prioriteti kryesor i shërbimit social shtetëror është ju vinë në ndihmë të gjithë stresave që kanë nevojë. Ndërkaq kryefamiliari shoqërina dhe bashkëshortja Fatbardha falenderojnë Ora News për ndihmën e dhënë në borje publike të gjendjes së vështirë ekonomike të tyre. Së bësë një kohë. Shumë faleminderit për Ora News. I përshëndes shumë faleminderit. Ora News, faleminderit shumë që na prum të ndihma. Ky është një shembull i cili duhet ishte marrë kohë më parë nga pushteti vendor në Bulqiz, I cili duhet të rënditej në krye të listës, duke ofruar mbështetjen e tij, por përkundrazi nuk kalonte pranë kësaj familje, as ndihmën ekonomike që shoqërina, si një invalid, e përfiton atë me ligj.